pa shkuar, pavarësisht trevave ku jetojmë, bëhet pjesë e këtij festivali, ansambli folklorik Shpëtimi Medveç. Grupi folklorik Shpëtimi Medveç është formuar në vitin 2001 nga profesor Recep Abazi, Zoti Kadri Abazi dhe Zoti Shaib Berisha. Ky grup folklorik ka marrë pjesë në eventet kulturore në të gjitha trojet shqiptare, ku është nderuar me çmime e mirënjohje nga juritë e nderuara. Po kështu, ky grup ka marrë pjesë në veprimtari jashtë vendit, si Zvicër, Austri, Turqi, Bosnjë-Hercegovinë e në disa vende të tjera. Në këtë festival, ky grup do të prezantoj folklorin shqiptar nga trevat e Medveçës dhe konkretisht paraqiten me këtë program. Loj me fyel, luajtur nga profesor Recep Abazi. Këngë folklorike, këndojnë Gjemail Berisha dhe Zoti Recep Abazi. Këngë për Florim Rushitin. Këngë nga Lugina vjen kushtrimi. Këndojnë profesor Recep Abazi dhe Gjemail Berisha. I mirë presë. Me qiptare kara kushtrim, si në vendilin një zime kim. Oh, për të trojet e dardani, këti dali bolbon sërbi. Come on, let's see Jenny Cool, love, love, love.
Shqipëri. Me pelmi për, bashku t'ken qëndis, valja o flamur, o repesi Shqipëri. Thank you.